Ndërsa dhe një javë na ndan nga zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kandidati republikan Donald Trump ka kaluar në sondazhe rivalen e tij demokrate Hillary Clinton. Anketa e fundit e ABC News dhe Washington Post tregon se multimiliarderi ka një kryesim të lehtë me 1% ndaj Clinton, 46 me 45% të preferencave. Ndonë se diferenca është ngushtë duke u referuar anketave të këtyre dy medjave, ai ka dalë për herë të parë në krye që nga muaji maj. Kjo u ka dhënë shpresë mbështetësve republikan që kanë marrë zemër edhe nga rihapja hetimeve për emailet e ish-sekretares së shtetit. Megjithatë, Clinton kryeson në 5 sondazhe të tjera me diferencë 3-4%. Ndërkaq sulmet e kampit demokrat në adresë të drejtorit të FBI-s James Comey për rinisjen e hetimeve nuk janë dalur. Drejtuesit e fushatës së Clinton e kanë cilësuar atë si njëri me dy standarde, pas deklaratave të tij për të shmangur lidhjet apo ndërhyrjet e Rusisë në punët e brendshme të SBA-s për çështjen e emailëve. Departamenti i Drejtësisë tha se po punon me FBI-n që hetimet të kryen sa më shpejt. Gjithashtu detajet e reja janë publikuar nga New York Times për një hetim për shmangjen e taksave nga Trump. Sipas shkrimit, miliarderi ka shmangur për vite të tëra pagesën e taksave, duke përfituar nga vakumet e një ligji të mëparshëm. Megjithatë, nuk do të mësohet asnjëherë shuma që Trump ka kursyer si mos pagesë taksash, pasi vetë ai vendosi një precedent negativ në historinë e presidencialeve amerikane, duke mos bërë transparencën e faturave, pasuajse 4 dekadash që ndiqej kjo praktikë.